Bëjt të qartë opozitës se do vazhdoj të respektoj kërkesën e tyre për dorëheqjen time dhe do të kenë kohë edhe 2 vjet për ta kërkuar këtë dorëheqje nga detyra e kryetarit të parlamentit. Së dyti, lidhur me faktin që kjo kompani është e kontraktuar nga qeveria aktuale dhe për këtë arsye pretendimet e bazuara mbi raportin e saj janë të besueshme, kisha një pyetje në rast se zoti Said Dollapi është antar i Asamblesë Partisë Socialiste apo i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, sepse këtu përpara kam një engagement letter and fee agreement midis Clifford Chance, pra kjo kompani që është kontraktuar nga Qezi dhe Qez Shpërndarjes, e firmosur në 1 korrik 2013, kur kryeministër ishte i nderuari deputeti Sali Berisha, e cila është firmosur pra në Mynih, në 1 korrik nga Tim Schreiber për Clifford Chance dhe nga zoti Said Dollapi për Qezin. Por në rast se nuk e kujtojnë këtë kompani, mund të pyesin ish-ministrin e Financave, sepse kjo kompani ka qenë kliente e kësaj qeverie dhe për shumë kontrata të tjera. Njëkohësisht duhet t'ju informoj se kompania në fjalë ka bërë një sqarim ndjenin time që nuk përmendet emri i zotit Ilir Meta. Njëkohësisht mund t'ju bëj ditur se Shqipëria ka patur shumë ish kryeministra, të cilët unë nuk dëshiroj t'i marrë në përgojë, sikurse i pjesë e juaja më merr në përgojë mua dhe më paragjykon, dhe nuk e përjashtoj që dikush apo në një afërm tjetër mund të ketë përfituar nga çështje të tilla, por e përjashtoj në mënyrë kategorike që i person implikuar të jetë ish kryeministri Ilir Meta, të gjithë e dinë se kush e ka emëruar eren, kush e kontrollonte eren, dhe nëse ka dokumenta të cilat provojnë se ministra të asaj kohe apo dhe më pas kanë kërkuar të favorizohet Qezi në dëm të keshit, ju siguroj që përsëri nuk mund të ishte dhe nuk mund të jetë Ilir Meta. Pra nuk është e panjohur për ju dhe për funksionarët tuaj, është kompani e njohur, ju mund t'i drejtoheni, në rast se besoni vërtet që ajo ka paraqitur fakte të cilat implikojnë ish kryeministrin Ilir Meta, dhe nuk ka asnjë arsye pse ju këto të mos i çoni në prokurori dhe prokuroria të nisë një proces shembullor për këtë çështje për Ilir Metën apo për çdo ish kryeministër apo ish ministër apo politikan që ka qenë i përfshirë.